60 kryetarë shtetesh dhe qeverish do të mblidhen në Varshav në samitin e NATO-s për të diskutuar mbi sfidat globale të sigurisë. Dhe kur flitet për sigurinë, Shqipëria është një ndër vendet që nuk janë imune nga sfidat. Kjo u dëshmuar edhe nga ngjarja 30 qershorit në Rinas. Për ministrin e mbrojtjes Mimi Kodheli, rrethimi i aeroportit nuk është as më shumë e as më pak si një vijë kufitare, që si pasaj nuk mund të ruhet me polici private. E konsideroj rrethimin e aeroportit një vijë kufitare, dhe ashtu si që është. Vijë kufitare do të thot, nuk e di nëse duhet të ishte lënë në vite me roje private. Me gjithë respektin për gjithë ata që e bëjnë këtë punë, por unë besoj që kalimi një vijë kufitare mbart me vete edhe disa elemente të tjerë. Kodheli tha se në Varshavë ushtria shqiptare shkon me objektiva të realizuara, madje bëri me dije se do të rritet kontributi ushtarak në zonat e nxehta të konfliktit. Shqipëria dyfishon prezencën e saj në Afganistan, kur të gjitha vendet, në shumicë vendet janë duke e rrudhur numrin. Ne do të jemi prezent në Herat, nën komandën e karabinerisë italiane me 40 ushtarak të tjerë dhe kjo është vlerësuar maksimalisht. Ne do të jemi prezent për herë të parë në një mision maritime apo një mision në det. Nuk ka ndodhur asnjëherë më parë, por besoj që tashmë jemi gati, të përgatitur dhe me mundësi financiare për ta bërë këtë gjë. NATO sipas ministres i ka çelur dritën jeshile propozimit të bërë nga qeveria shqiptare për ngritjen në Tiranë të qendrës së aleancës për luftëtarët e huaj. Ballkani Perëndimor është akoma një rajon i cili ka një siguri fragile, jo vetëm kaq, por ne për fat keq jemi edhe një burim i luftëtarëve të huaj. Dhe kur them Ballkani Perëndimor, këtu kam parasysh Bosnjë Hercegovinën, kam parasysh Shqipërinë, kam parasysh Kosovën, kam parasysh Maqedoninë. Në samitin e 8 dhe 9 korrikut, vëmendjet e veçantë do t'i kushtohen angazhimeve të aleancës për të përballuar sfidat në lindje, sidomos ato me Rusinë, kërcënimet nga terrorizmi, reformat e politikave të NATO-s dhe çështjet e zgjerimit. E veçantë e këtij samiti është se do të mbahet në stadiumin kombëtar të kryeqytetit polak.